E martja e 7 e 19. Ju i përzgjedhuri i Zotit, i lum shenjtish nanue. Po të lutna ditën e sodit, zemra tona me na i shërue. Me gëzim të martat presim tek ju shenjt për të ardhë. Këtu e mbajmë shpresën për ne qofsh i bardhë. Në këtë marte të shtatë, na vlon ndeje lumturia e gazbon qielli i përflakt se këtu burimin ka mrekullia. Pika e shiut vezullon dritë, përqark teje bredh lirëzia, këtu shërohen gjithë ligësitë, për çdo besim je Perëndia. Lavdi juaj përherë u shtoftë, Se ju kapak ndoni varfërisë, në botë emri yt u lartësoftë, je ilaç skamje e i paaftësisë. Faleminderit.